Ani bas, dallavere, dallavere. Po dallavere mi ka e dim na, dallavere, ja, dallavere është që 15 vjetë e kënej. O dallavere gazeta po shkruun. Boca ton, ka ton një edhe ka lëzot. Sa janë katoni ton që na e dim që s'janë kanë i kanë librezat? Une nuk e di, une me bo mi dit, pa i kalzu, me emna nuk e lo. Me emna i kalzu, që këtë më pon, që këtë sokon. Preteni kërkon rritje rogas në antikorupcion. A kanë zonë në njo që ka thonë mi rritë rogë? A ka thonë gjo për kënë? Jo, mërë. A një që marë i që më ti, po që fa të rritë një rogën? Që marë rritë të rogë, pa bokur zhjo? A, baba, lëkë, qëre, qëre që ata dy i kemë. As marë s'ka vlazën, as mutra, s'ka gjo. Ja, rabia, nga të zotë i jetë. A se që shpjamon? Po të fort, ja. Pjamon, ndorë, pjamon. Një dhe, anë i së tjetë. Ty, a ka ordë këpja tjetë. Shtarë, kjo shtarë. A ka thonë, this is me, ja. This is mine. Po, ka thonë, po, ishko një dhe nuk i pak masa ne edhe na. Ty i këshyrë për gjedit e ty i këshyrë për gjedit. Herë na del Hashem, herë Jakub, herë na del Clinton. A be në gjohësh, që ta? Gjohë. Begji. Pacoli. Bossi. Shka ka thot, a din me më spjegu ti mu di shka që jo ka thot ata me qëllime kane, ata po donë për i nati e... Në Tiran, parat bac. Au. Au. Boj, që a kom që e ku dalin ato tinga, e ku dalin e... A është edhe sali e... Parat bac, kësi parat e kështo. Kime më qupa, parada, parada, e parada ku del aty ata topa, ato sena, ato, o, mashallah i ku... Qo bacin, se në dyrse hatë rrug nuk hatë. O, tjetër parat, mëno kja? Atë marrë që tjetër parat. Shka tjetër parat për posë parat, parat su shtarake. Shka, që komë? Parat e gejve, lesbike, transeksualve, që dyne. Shka e në marrë ta?